محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالندريم të takojnë Allahu të madhruar, atë e falenderojmë prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, atë që udhëzon Allahu nuk ka kush që e humbë, dhe atë që Allahu e lënë e humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahu, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të ndëruar vëzër, nuk ka diçka më të nevojshme për njeriu se sa me e realizu një lidhje të mirë fillt me Allahun fuqiplot. Pastaj, se cili këtë lidhje e banë si mbas ambicjeve dhe vullnetit që ka. Ka dikush që mjaftohet me një lidhje të thjesht, thjesht sa me e siguru shpëtimin edhe lumturin këtë botë dhe botën tjetër, sikur se ka pas rast që kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur dikush edhe e ka pyeti, ka thonë, ja Rasulallah, tregom cilat janë obligimet, cilat janë borxhet. Edhe ja ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ato pikat elementare, bazat e fesë, veç borxhet, veç farzat. Ai ka thonë, a kam obligim diçka tjetër? Thotë, jo, veç nëse don ti vullnetarisht me shtu. A i thot që to që kam i tregove, kam me i majt, as kam e lon mangut, as kam me shtu. Edhe vazhdojnë rrugës vetë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot që ky burri, nëse i manë qëto fjallë, ka me shku në gjennet. Pra, ekziston një nivel fillestar, me cilin njeriu e siguron shpëtimin edhe lumturin, edhe të kësaj bote edhe të botës tjetër, duke u lidh me Allahun fuqiplot me një lidhje bazike. Me gjithate, njeriu vazhdojnë me pas nevoj për me u motivu. Njeri ju të gjithë jemi të këtil, gjithmon kemi nevoj edhe ato gjona që i dim se janë të mira, edhe ato gjona që i dim se janë të vlefshme, se pa ton nuk ban, me gjitha te kemi nevoj dikush me na engacmu vullnetin për kryerjen e tyne. Në Kur'anin famad ka shumë nxitje, ka shumë motivime, ka shumë joshje. Në se cilin për e tyne, Allahu i madhruar, përveç që i nëzit njerëzit me u drejtu, ka Allahu ashtu si duhet, a i madje në disa kërkon për e njerëzve edhe që të nëzitojnë, nëse është nevoja të bëjnë gara ose të shtyhen, se kush po arrin ma përpara, jo në kuptimin e kohës cili po arrin i pari, po ma tepër në kuptimin e cilësisë veprave, cili po arrin i pari duke bo vepra ma të mira. Edhe thirrjet e Allahut fuqiplot drejtu neve, njerëzve, për xhennet i hasim nga njëherë të kësaj natyre. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannah. Dhe shpejtoni, madje nxitoni cili pia kaloni tjerëve te falja prej Zotit tuaj edhe të gjenneti. Wasa biku, shtyhoni, boni gara, feste biku l'kajrat, kajratet, gjonat e mira, shifni cili po i kapni ma herët edhe ma përpara edhe ma shpejt edhe ma mirë edhe ma drejt,
Të gjitha këto pra janë nxitjen të cilat Allahu i madhruar na thret dhe ne nga njëherë tu i lexo këto ajete dhe tu i dëgju, mendojmë se Allahu i madhruar e ka kërku prej neve nxitimin në kryerjen e veprave, e që realisht nuk do të duhej me e kuptu kështu këtë mesazh. Nxitimin këtë rast e ka vetëm një aspekt, nxitimin e fillimit. Mos hezitoni me u lidhën e Allahun. Mos hezitoni me amsy xhenetit. E pastaj, kur të filloni me ecë drejtë xhenetit, kur të filloni me ju afru Allahut të madhruar, nuk është pa tjetër me nxitu. Shumë ma me rëndësi është me hecë me hapat sigurët se sa me nxitu. Se të gjithë e dim se nxitimi e rritë dozën e rrezikut për me dështu njeriu gjatë rrugës. Mirë po, nuk është kështu me nxitimin për me unis. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, men khafe edlegj, o men edlegje belegh al menzil. A i cili ka frikë se nuk po mrin, a i niset herët. Pra nuk ka thonë a i cili ka frikë se nuk po mrin, a i ngutet. Për arsye se ngutia nuk është e garantume se ka me të shuma për para atje ku ja kemë sy. Mirë po thot, a i cili ka frikë se nuk po mrin, a i niset herët. E a i që niset herët, mrin, kështu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është porosia e atyre ajeteve të shumta, e porosive të shumta profetike, fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ne në takim me Zotin ton, në lidhje me Zotin ton, në përmirësimin e jetës son, në angazhimin që të njëjtës me i dhon kuptim, e të gjitha këto realizohen edhe arrihen vetëm atëherë kur ne u përmbahem me udhëzimeve të Allahut fuqiplot, po njëkohësisht edhe i aplikojmë udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra qëllimi është që asnjë moment, asnjë minutë të jetës sonë të mos e humbim, të hezitu a me u drejtu ka Allahu a jo. Asnjë moment të jetës sonë të mos e humbim duke mendu, apo edhe duke bo plane, duke thonë hajtë se e kam ndërmend. Veç kur të mshesh edhe mu se ja kom nis me i boj i badet Allahot, veç kur të mshesh edhe mu se i kom lon pun të eksia. Kjo në esenca është e mirë dhe është pozitive, por e ka një të metë. E meta e saj është se nuk kemi garanci se hajtë se që ato amunëm me arrit. Edhe për atë arsye, një pjesë e djetarve të islamit, kër e trajtojnë këtë aspekt të orientimit njerëzor, thonë se që kjo hajtë se, pra lonja e punëve për të ardhmen, lonja e punëve për të nesër, është një prej kurthave, ndoshta e fundit, që shejtani i qetë në rrugën e besimtarit për me u këthy kë, ka Allahu fuqiplot. Andaj, Allah i madhruar për nafton që me nxitim edhe me shpejtësi ti ndërmarim vendimet. Në momentin që e ndërmer vendimin, pastaj hapa tjerë prap ka mësime edhe prap ka udhëzime se qysh do të me i qitë. Një person ka artë e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në një moment kur pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam është po boj gati me u futë në betej, në luft. Edhe ka ardha i po i thotë ja Resulallah, unë e kom ardhë me u bo bashkë me ty. Unë e kom ardhë me u bo pjesë e ushtrisë tënde, po halasim bo musliman. Qka me bo mas pari? A me u bo musliman? Apo të hinë luft e në pështofësha, në meqa gjallë, tani bo musliman? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, jo, mas pari pranoj islamin, se qëtu është marë. Pastaj kreta të tjera, qka ki me i bo, i banë si mas rendit të peshës edhe të obligu e shmëris. Edhe kështu edhe ka ndodhë realisht. Pra, hapin e parë qite, futu brenda kornizës, asaj kornizës në cilën Allah i madhruar e kalëshur Ahmetin e vetë. Futu brenda asaj kornizës edhe gjindu në atë hapsiren ku Allah i madhruar është i knaqën që robrit e ti me qenë aty. E pastaj jetën tone ki me e regulu hap pas hapi për arsye se kërkosh në këtë dunja nuk ka ardhë i përsosën. Sikur se e dim, kërkosh në këtë dunja, madje as nuk ka lindë, i mësumë edhe i ditën, po të gjithë pa përjashtim, e kemi
shfrytëzuar dhe kemi përfituar prej mundësisë së gradualitetit që Allahu na e ka dhënë, që hap pas hapi me përmirësuar gjëra në jetën tonë. Ama qëllimi çka është? Qëllimi është që vendosmëria për me përmirësuar nuk ka kohë me e lënë për më vonë. S'ka kohë nëse dikush ndin nevojë me i thonë Allahut e të gjithë kemi nevojë. Po thom nëse dikush ndin nevojë, të gjithë kemi nevojë, po dikush e nin e përjeton këtë, dikush nuk e përjeton, me i thonë Allahut më falë. Me thonë o Zotë falëm. Me thonë estagfirullah. Për çka? Kemi nevojë me thonë estagfirullah për gjithë çka. Për gjithë çka që kemi bo, jo si duhet. Kemi nevojë me thonë estagfirullah për gjithë çka që kemi lënë pa bo si duhet. A ka kësi gjona një jetën tonë, pa dyshim që ka. Ka edhe gjona që i kemi bo gabim, ka edhe gjona cilat është dashtë me i bo mire, si kemi bo mire, për të gjitha këto, do të me i thonë Zotit më falë. A mi afton një kërkim falje për të gjitha, po, varet sa je i sinqertë. Mirë po masanej, për se cilën për i tyne prapë do shme i kërku falje Allah, por qëtë o Zotë më falë, mos e le për mas një jave, ose mas një muji, ose kur ti krysh të pun, ose kur ti rahatojsh, ose të arrin karrierë, ose... Ato duhet në qastë me u bo, që kjo është shumë erancishme, edhe pikrisht në këte Allah i madhruar, nafton edhe në thret. E përmend Allahu, Musajn a.s. e përmend shumë në Kur'an. Janë disa pejgamber që Allahu flet shumë për ta, për Ibrahimin a.s. flet shumë. Na e ka bo shembol edhe model. Për Musajn a.s. flet shumë. E të Musaj a.s. rëfimi i ti është interesant, është prezent në shumë suret Kur'anit. Në surën Taha, Allah i madhruar fletë për Musajn a.s. edhe është një thonje që Allah e ka botë pavdekshme, deri sa e ka përmendën në Kur'an. Ne edhe sot shërbemi me atë thonje, po shërbemi për me u frymzu për e saj. Është thonje e Musajt a.s. që i ka thonë Allahot, wa ajiltu i lejke rabbi li tërda. Unë nëzitova ka ti, o Zoti im, që ti t'jesh i knaqën me mu. Unë nëzitova ka ti, o Zoti im, që ti t'jesh i knaqën me mu. A kemi mundësi të gjithë ne që të thonje me e bo moto tjetës sonë, me e bo pikën orientuese një jetën edhe primtarin tonë, pa dyshim që po. A fitojmë shumë prej saj, pa dyshim që po prapë, e nëse Zotin arrujt dikush e len edhe e shpërfil, normal që mi afton me hum mundësin për me i përfitu gjitha të mira prej Allahut të madhruar. Për nëryshet, ndërum lazen, pe i gamber të Allahut të gjithë, pa përjashtim, kur asni qast, asni moment jetës tyne nuk e kanë hum, por gjithmon i kanë pas iniciativat e qastit për me e fitu knaqësina Allahut fuqiplot. Qoftë duke i kry detyrimet të cilat i kam pas, qoftë edhe duke bo pun edhe ma te për sesa që është kërku për i tyne, duke e pas parasysh se ne, Allah të madhruar, i afrojemi me dy loj veprash. I afrojemi me veprat cilat i kemi bërç, i kemi farz, dhe Allah ato mas te për mi i dan, po pastaj, kër i kryjmë ato, vazhdojmë të i afrojemi Allah të fuqi plot, edhe me vepra vullnetare, me vepra cilat i bojmë për i vullnetit ton, i bojmë pa i pas bërç edhe obligim, e me se cilin hap pastaj bosh ma afer Allahot dhere sa të arish që Allahu i madhruar me dashte kur don Allahu nuk ka më pun të cilën nuk e ke përfitu. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ishte edhe parimisht, edhe teorikisht, po edhe në qëndrimet e tia, po edhe në praktikën e ti, njëriu i cili gjdo qast e shfrytëzon të për me ju përgjigj Allah të madhruar edhe për me ecë drejt ti. Mos të flasëm që çdo obligim që e ka pas prej Allahut, aje e ka kry i pari. Kur si ju ka thonë njerëzve, bëjeni ju këtë punë, se unë po ju këshyri që po e bani. Për kundra zi, ate që ka urdhnu, aje veç e ka pas të kryme në vejpër. Mirë po edhe gjonat tjera cilat neve në mahnisin, tregojnë sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thot një natë të qetë në Medinë, derisa i gjithë vendi ishte në qetësi të plotë. Thot u dëgjua një zhurmë e madhe, trishtuese, e cila na trishtoi të gjithëve, e cila na shqetësoi të gjithëve, edhe
mori disa qaste derisa u këndelëm me dalë prej shtëpive tona edhe me pa qka pëndodhë. Thot, derisa dollëm na edhe u mbledhëm edhe fillu me pyt njëri tjetrin, a e një qatë zhurmë, qka u bo, qka jo murmendja, qka mujti me pas, qka mujti me ndodhë, thot, tu i bona ato lafe, po e shojmë se andej prej ersirës, po vjen pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i cilin momentin e ndodhje sa asaj zhurme, veç kishte dalë, e kishte gjithë në rrugë një kali pa shalë. I kishte hypë ati kalit e Butalhës, kishte shku në drejtimin ka ka ardë zoni i zhurmës, edhe po kthehet po na thet, mos u shqetësoni se kur gjo s'ka, mos u shqetësoni se kur gjo s'ka. Pra i pari i vendit, ma i vlefshmi edhe ma i mire i njerëzimit, nuk pret që njerëzit tjerë me i kry pun të a i me thonë, e, bravo i kofë, se shumë mire keni bo këtë pun, mirë po a i kthehet deri sa njerëzit këndelen, a i kthehet të ju thonë, mos u boni marak se situata është nën kontrol. Jo vetëm kjo, po në të gjitha aspektet e mirësis, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam ka qenë i këtil. Dhe jo vetëm a i, po paramendoj edhe ata cilët u frymzun me frymën e ti, u edukun me edukatën e ti, sahabet e ti, ishin të gjithë ata priatar edhe shëmbëltyr në veprat e mira edhe ate duke nëzitu me e kap qastin e filimet. E punt, pas te bohen si mas mundësis, nuk ka nevoj me ungut, mirë po startin do të me e pas me kohë edhe me moment. Allah i madhruar na e mundësof që me qenë gjithmon të orientuar në kahin e ndrejtimin, andej ka është knaqësia e Allah të madhruar. E them këtë se dëgjua dhe kërkoj fali për Allah të për vete dhe për ju, andej dhe ju kërkoni fali se Allah është falës dhe mshiruës. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Të nërru vlazën, ka shumë shemboj. Shemboj nga jeta e pejgamberve. Shemboj nga jeta e shokve të pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Shemboj nga jeta e gjeneratave, paraneve, të muslimanve. Po gjithashtu ka shemboj edhe në historinë bashkohore ose në jetën bashkohore të suksesit të njerëzve pikresht pse janë njës herët, pikrisht pse vendimin për me ndryshu, ose vendimin për me u përmirësu, ose vendimin për me ecë drejtë Allahut fuqiplot e kanë marrë në momentin e duhur. E pastaj, gjitha ato shemboj, varsisht prej rrethanave, varsisht prej detajeve, e kanë edhe frymëzimin e vetë. Ebu Bekri dhe Omeri, Allahut qofti knaqën me të dytë, kanë qenë dy shokët ma elitarë, ma me autoritet të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Omeri ka hec për para shumë, mirë po gjithmonë para vetës e ka pas një njeri. Gjithmonë para vetës e ka pas Ebu Bekri. Nëse ka nëzitu me e bo një pun të mirë dhe ka mendu, ka thonë të bëj i pari, e ka gjithë Ebu Bekri në ka kryu atë pun. Nëse ka nëzitu me thonë të bëj mas mirë, prap e ka pas e Ebu Bekri e ka bo ma mirë se kjo. Po i përmendit dy shemboj. Shembulli i parë, thotë Omeri, i mi dalë një natë në natën, unë edhe Ebu Bekri, bashkë me pejgamberin a.s. me hecë rrugëve të Medinës, edhe kemi hynë gjami. Mas ecjes kemi hynë gjami. Gjamia e pejgamberit a.s. dhe i vonë, pra në kone pejgamberit a.s. ka qenë në ersirë, s'ka pas as kandila. Edhe, sidomos natën kur namazia cisë ka përfundu mëti, s'ka pas nevoj me pas ndë një dritë ndezun, mirë po thotë, kur kemi hymë randa, e kemi pa një hije, dikush që atje për para po falet, po falë namaz natës, ma dje edhe po ndëgjohet për shpërima e ti me këndim të Kur'anit. Edhe po ndëgjohet me vëmendje, dhe pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, po na përshpërit neve, po na thotë, kur shdan me e lecu Kur'anin original që shka zbrit, pa kur farë ndryshimi, thot le të lexon sikur çaj burç atje i cili ka qenë Abdullah ibn Mesudi. Thot kush dal me lexu le të lexon sikur ai. Një mysh dhe shumë e madhe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i jep licencë se jetë duke e këndu Kur'anin mirë, në rregull. Pastaj ai burri dha selam, që pas ka qenë Abdullah ibn Mesudi, Allahu qoftë i kënaqur me të. Edhe filloi me u lut, thot na po e shoh që po lutet, por nuk po e nim çka po thot. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prap pejkohet, po thot, pa e ndizhuaj, po thot, lyp, se krejt ka me t'i dhonë Allahu. Lyp, se krejt ka me t'i dhonë Allahu.
Do më thonë, e kanë dëgju këtë dy fjallë të pejgamberit a.s. i kanë dëgju veç Ebu Bekri dhe Omeri që në konë afrë ti. Abdullahu nuk i kanë dëgju. Omeri tha, minzi prita me u bo sabah, edhe me shku me i marë mysh dhe Abdullahut, qka e këmë dëgju pejgamberit a.s. të thonë për te? Si u falë sabah e hygjum me shku të shpia, thot, kur shkova, i thash mysh dhe e këmë dëgju prom pejgamberit a.s. të thonë për ty diçka, tha Allah të shpërblet që kja arë me më kalëzu, po Ebu Bekri ishte parateje, më tregoj aj. Thot aty e pashë se me nëzitim nuk mëj me ja kalu Ebu Bekri. Një rast tjetër, prap protagonist është Omeri, thot pejgamberi a.s. kërkoj prej neve solidarizim, lypi prej neve kontribute, si kur zakonisht që e ka bo prej muslimanve, dhe thot unë isha në atë moment e në gjendje të mirë, financiare. Edhe thash vetë me vete, qëta shumë ka ardhë radha, mja kalu Ebu Bekrit, sa ato kur s'po muj me nëzon. Thot edhe shkova unë të shpia, mora që ka pata me marë, për me pru me dhonë, kur sola të pejgamberi a.s. Shumë, më tha, Omer, pas ki pru shumë, që ka le për vete? Thot, ja Rasulullah, ka që sa sola të ti, ka që lash për vete? Dhe më thonë, gjysën, që ka pata, i pruna, gjysën i lash. Thot, në të momente, po vjen Ebu Bekri, e sol edhe i kontributin e vetë, po i thot pejgamberi a.s. Ebu Bekr, edhe ti pas kësë jelë shumë, që ka le për vete? Thot, ja Rasulullah, vetës edhe familjes time, i alash Allahun edhe pejgamberi. Që të në thot, ketë që ka pata, i pruna këto. Omeri thot, aty e kom marrë veshë me këtë burë, munëm me vrapu mas ti, amo me synu dikosh me i dalë para, është gati e pa mundër. Në rrën lazën, edhe na tonë edhim se ndoshta derejën të pejgamberve jo se jo, po dhe të Bubekrit të Tomerit ndoshta nuk mundëm me arrit, mirë po me bo gara me ta edhe me hynë ngarë, me njerëzit e mirë, sigurisht që është gjo fisnike edhe produktive. Fundja, se cili prej neve dikon ka me e marë shembol, me vedia apo pa vedia, andaj me i marë shembol ata matë mirë, të s'ka dyshim që jeta jonë merë kuptim pozitiv, Allah i madhruar na e mundsoft, me u orientu kahma e mira dhe kahma e mbara. Inna Allahe wa melaiket e hu ju sallu në alen nëbi, ja ju helledhina amenu sallu aleyhi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidum Majid. Allahumma a'izz al Islam wal muslimin wa adhill al shirka wal mushrikin wa ansur man nasara ad din wa akhdhul man khadhal al muslimin. Allahumma man aradana wal Islam wal muslimin bi su'in farudd su'ahu wa kaydahu ala nahrihi wa ashghilhu bi nafsi waj'al tadbirahu tadmirahu ya rabbal alamin. Allahumma ruddana wal muslimin jami'an ila الإسلام ردا جميلا. اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.